Ambasadori Luigi Soreca, i ngarkuari me punin delegacionit të BE-s, i dorëzoi sot qeverisë progres raportin e hartuar nga Komisioni Europian. Ndryshe nga vitet e tjera, raporti nuk i dorëzohet në dorë kryeministrit, por zvendës kryeministres Belinda Balluku. Në konferencën për media për prezantimin e progres raportit të BE-s për Shqipërinë, Soreca vuri theksin edhe në pikat e nxehta që po vlojnë në shtetin shqiptar ditët e fundit. Soreca i pyetur mbi kaosin e opozitës në kuvend, u shpreh se shpreson që të kthehet normaliteti, ndërsa u bëri thirrje partive politike që të kthehen në dialog. Institucione funksionale demokratike janë një aspekt thelbësor i procesit integrimit të Shqipërisë në BE, dhe por në çdo demokraci është një fatkeqësi ku parlamenti nuk funksionon. Dhe ne shpresojmë shumë që parlamenti të mund të kthehet shpejt në funksionimin normal, dhe apeli ynë është që të gjitha partitë të përpiqen të punojnë drejt bashkëpunimit dhe dialogut për ta përmbushur këto objektive. Dhe në qoftë se keni lexuar raportin ton, raporti identifikon këto si rruga për të ecur përpara. Ambasadori i BE-s në Tiranë Luigi Soreca ka vlerësuar edhe punën e SPAK. Soreca tha se SPAK ka arritur hetime serioze mbi disa çështje të nivelit të lartë. Ka arritur rezultate konkrete në hetimin e njësër çështjeve të nivelit të lartë, duke përfshirë lëshimin e disa mandata aresteve dhe mbritjen e disa dënimeve të rëndësishme. Gjithashtu me vlerë të vazhdohet në trajtimin dhe në luftimin e kulturës së pandëshkueshmërisë. Autoritetet drejtësisë do të kenë Bashkimin Evropian në krahun e tyre.